I nderuar kryetari i Bashkisë së Tiranës, zoti Erion Veliaj, i nderuar drejtori i Muzeut Historik Kombëtar, zoti Dorian Koçi, të nderuar miqë të ftuar, ju përshëndes dhe ju uroj mirëseardhje në ceremoninë finale të Festivalit Letrar për të rinj, Tirana Gate-2020, i organizuar dhe i mbështetur nga Bashkia e Tiranës. Ky edicion e nisi rrugtimin e tij në mars, një javë para se gjithë Shqipëria të gjendej në kushtet e jashtëzakonshme si pasojë e pandemisë së shkaktuar nga COVID-19. Ndaj, disa prej aktiviteteve të tij janë zhvilluar online dhe, për shkak se ende ndodhemi gjatë kësaj gjendje të jashtëzakonshme, menduam që këtë ceremoni ta zhvillojmë sipas kushteve që i ndodhemi aktualisht. Disa nga pjesëmarrësit janë të pranishëm këtu, por një pjesë tjetër e rëndësishme e pjesëmarrësve po na ndjekin nëpërmjet platformës Zoom. Tema e përbashkët për të trija kategoritë konkurruese si vjet ju kushtuar 100 vjetorit të Tiranës. Nxënës të shkollave të mesme, ashtu si edhe studentë universitar, sollën krijime në prozë, esse dhe poezi, në të cilat u reflektua nota pesimiste dhe optimiste mbi shtëpinë tonë të përbashkët Tiranën, e cila ka një shpirt që ndryshon dhe na fton ta njohim, ta mbrojmë, ta kritikojmë, ta pëlqejmë, mjafton që kur të mos jemi indiferent ndaj tij. Krijimet e ardhura në këtë edicion u panë me imtësi nga Juria jonë nderuar e përbërë nga zonja Erta Marku, zoti Ylljeta Liçka, zoti Renato Kalemi, të cilët i falenderojmë. Falenderojmë gjithashtu të gjithë ata që mundësuan realizimin e këtij aktiviteti dhe sigurisht konkurrentët që në kushtet të cilat u gjetën frymëzim, kohë dhe dëshirë të bashkohen nisë mëson. Për të mbajtur fjalën e saj përshëndetse, do të doja të ftoja në skenë organizatorin e festivalit, zonjën Irena Toçi. Përshëndetje, i nderuar kryetari i Bashkisë Tiranës, zoti Erion Veliaj, i nderuar drejtori i Muzeut Historik Kombëtar, të nderuar pjesëmarrës. Ju falenderoj shumë që jeni të pranishëm sot. Jemi pak në numër, por me zemër janë të gjithë këtu. Të paktën të gjithë ata që konkurruan për të fituar çmimet e edicionit të radhës të Festivalit Letrar për të rinj. Festivali Letrar për të rinj si vjet mbajti emrin Tirana Gate-2020 dhe tema për të cilën konkurruan gjimnazet e Bashkisë së Madhe të Tiranës ishte shpirti i një kryeqyteti që ndryshon. Ky festival në fakt zhvillohet për Institutit Librit dhe të Promocionit prej 6 vitesh, ka njohur 6 edicione me radhë, midis tyre 2 të mbështetur nga Bashkia e Madhe e Tiranës. Për këtë e falenderojmë nga zemra kryetarin e saj, zotin Erion Veliaj, dhe sidomos Këshillin Bashkiak që vendosi për të mbështetur Festivalin Letrar. Pjesëmarrës në këtë festival qenë të gjithë gjimnazistët e Bashkisë Madhe të Tiranës dhe studentët e universiteteve që operojnë në bashkinë tonë. Tema ishte mjaft interesante, por koha mbase e çuditshme. Dhe kjo kohë përkoi për fat të mirë apo të keq të themi me situatën e pandemisë të COVID-19. Ishte një situatë për të cilën e përjetuam të gjithë, por u përpoqëm ta kapërcejmë, sepse njeriu në fakt si qenie ka 2 aftësi për mua të mrekullueshme, të cilat edhe ne këtu në Tiranë vëmë në punë. Së pari, u përshtatëm me kushtet e reja, u përpoqëm të komunikojmë me njëri tjetrin nëpërmjet të gjitha platformave digjitale të mundshme. Së dyti, ne kemi aftësinë të fantazojmë dhe të gjitha këto ditë të vetë karantinimit, si nxënësve, studentëve, apo dhe ne më të rriturve që u përpoqëm t'i nxisim të vinin fantazi në punë, bën të tyren. Dhe shumë prej tyre, shumë prej nxënësve dhe studentëve të Tiranës, ju përgjigjen thirrjes son për të eksperimentuar me fjalën e bukur dhe për të ndërtuar esse, poezi dhe proza të konsiderueshme, të vlerësueshme, të cilat sjellin të gjithë ndjeshmërinë e brezit të ri, të paktën të kryeqytetit tonë, që këtë vit mbushi 100 vjet, reflektimet e tyre, ndjenjat e tyre, herë pozitive, herë ndonjëherë dhe pak kënaqësi në raport me qytetin dhe përjetimet që ne kemi në kryeqytetin tonë. Mendoj që këto 2 aftësi që patëm, ajo e përshtatjes dhe ajo e fantazisë, na ndihmuan që këtë situatë ta kapërcejmë. Sot po zhvillojmë këtë ceremoni në kushte prapë të çuditshme, jemi larg njëri tjetrit, nuk u përshëndetëm si zakonisht, por shpresojmë që kjo situatë të kalohet me sukses dhe ata që janë fituesit e këtij edicioni ta përjetojnë këtë skenë si skenën e suksesit të parë të tyre në letërsi.
një sukses që do t'i ndjeki pas gjithë jetën, sepse ky është një moment i rëndësishëm. Sot Tirana mbush 100 vjet kryeqytet dhe ju, të gjithë ju që do t'jeni fitues të këtij edicioni, do të mbani mend që në 100 vjetorin e Tiranës morët një çmim të madh që ju veçoi nga moshatarët tuaj në fushën e letërsisë. Ju falenderit që morët pjesë në këtë edicion, falenderoj Jurinë e nderuar, e cila vlerësoi punimet, shkrimtarin Julia Taliçka, gazetarin Arta Marku, gazetarin Renato Kalemi, të falenderoj nga zemra Bashkinë e Tiranës që na mbështeti për ta realizuar, qoftë edhe në këto kushte të vështira, këtë edicion të Festivalit Letrar, për të mos ndërprer mënyrën se si ai ka funksionuar gjatë gjithë këtyre viteve. Të falenderoj Muzeun Historik Kombëtar që gjithmonë ka qenë i hapur për aktivitete të kësaj natyre dhe të gjithë ju që u bët pjesë e këtij edicioni. Ju falenderit. Kam nderin të ftoj për të mbajtur fjalën e tij përshëndetëse kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Erion Veliaj. Një përshëndetje të gjithëve. Shumë faleminderit për këtë ftesë në një hapësirë shumë simpatike të ky obor i Muzeut Kombëtar. E vlerësoj shumë mikpritjen, Dori, faleminderit për këtë. E di që je gjithmonë i gatshëm. Ne teksa jemi jashtë brenda është një ekspozitë karikaturash e 3 kryetarëve të fundit të bashkisë. Edhe ajo një tjetër kujtesë, sigurisht duke përdorur artin e historikut, le të themi, të 20 e pak viteve të fundit të qytetit ton, po mbi të gjitha shumë faleminderit Irenës edhe gjithë atyre që janë përkushtuar në një fushë që le ta pranojmë bëhet kryesisht me pasion se sa me financa. Edhe Julieti dhe Arta besoj bien dakord, Renato po, që nëse nuk ka një dozë të madhe pasioni, të bësh art, të investosh në kulturë, është sfiduese. Ne nuk është vetëm në Shqipëri kështu, le ta pranojmë. Komercializmi i jashtëzakonshëm, gjithë zelli për dukjen, për vanitetin, ndoshta i ka dekurojur ata që mendojnë një karrierë në letërsi ose mendojnë një të ardhme të investuar në art edhe në kulturë. Kështu që doja ndaja sot me ju vetëm një shembull inkurajues. A mundet një ese ta ndryshoj botën? A mundet një poezi ta ndryshoj botën? A mundet një prozë ta ndryshoj botën? Edhe teksa po kujtohesha për kontekstin që sot është bërë lajmi botror, vdekja e George Floydit, edhe gjithë sentimentet, gjithë ndjesitë që ka prodhuar ai akt, të gjithë lëvizjen e protestave dhe jo vetëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës ku ndodhi, por në të gjithë botën ku po diskutohet nëse sot shoqëria, edhe pse është më e pasur, a është më e ndarë, a është më e përçarë, apo shkon shumë pasuri në vetëm pak duar, më kujtohet një konkurs i ngjashëm si ky i Irenës edhe i Toenës në vitin 235 vitën përpara, kështu do të jetë viti 1785 në Britaninë e Madhe. Edhe konkursi merr spunto, pra merr shtys nga një ngjarje gjithashtu shumë e rëndë për kohën. Një anije sklevrish që shkonte nga Britania në Afrikë të Jugut, bëri një llogari që i binte për të marrë siguracionin, pra për të marrë pagesën nga kompania e sigurimit, më mirë të hidhte 133 sklever në det hapur, sepse me justifikimin që s'kishte mjaftueshëm ujë të pishëm në anije, se sa ti çonte në ankandin e skleverve në Jamaica. Dhe bën një llogari dhe të kërkonin kompensim nga kompania për këtë aksident, do kishte më shumë leverdi se sa të shiteshin tek skleverit. Ania Zong u bë një kazus shumë i madh, u hapën shumë gjyqe midis paskush nuk u dënua sepse u trajtua si një çështje banale midis një klienti dhe një kompanie sigurimi, njësoj sikur të përplaset makina dhe një nga kompanitë e sigurimit nuk të jep tamam për aksidentin, rregullimin e teneqes. Pra u trajtuar në mënyrë shumë banale dhe zgjoi shumë emocione në Britaninë e Madhe përpara 235 vitesh. Fituesi i Esses për atë vit dhe eseja ose konkursi, siç ishte tema për 100 vjetorin, konkursi i Renës në 235 vitën përpara, ishte a është normale që dikush të skllavërohet jashtë vullnetit të tij dhe të punojë pa pagesë dhe pa kompensim? Ky ishte konkursi i studentëve në atë kohë. Edhe studenti që mori çmimin e parë quhej Thomas Clarkson, i cili jo vetëm u bë i famshëm në rrethet letrare, pra si dikush që kishte arsyetuar fort në atë ese kundër skllavërisë, më pas ai krijoi një organizatë jo fitimprurse, e cila gjithashtu u bë shumë e famshme, që ishte Komiteti për ndalimin e skleverëve afrikanë. Bashkëpunoi me një politikan që në fakt atij atribuohet, po ishte Thomas Clarkson që e filloi këtë punë, që quhet Wilberforce.
Edhe Wilberforce u njoh si një nga kongresmenët ose një nga në atë kohë parlamentarët më aktiv që krijoi një komision hetimor dhe pastaj prodhoi ligje dhe disa vite, shumë pak vite më vonë, Britania u bë një nga shtetet e para që ndaloi skllavëri. Kështu që për t'ju përgjigjur pyetjes a mundet një ese të ndryshoj botën? Kjo është prova, mund ta ndryshoj botën. Unë ende nuk i kam lexuar, ndaj nga gjitha ajo paketa juaj e dhuratave mora vetëm antologjinë që ta lexoj këtë fundjavë dhe t'ju jap pak feedback. Po unë jam i bindur që nëse ne bashkëpunojmë, ashtu si Thomas dhe Wilberforce, Thomas Clarkson dhe Wilberforce bashkëpunuan për të përdorur energjinë e një eseje, e një shkrimi që ishte aty kryesisht për të motivuar, e nuk ishte një cop legjislacioni, pra nuk ishte një ligj, por eseja pati një efekt kaskad, një efekt domino, dhe kur bën dhe një aleancë, se ndonjëherë shohim politikanë themi të gjithë janë të këqij. Patjetër ka politikanë të këqij, siç mund të ketë edhe poet jo shumë të mirë. Pra në çdo fushë besoj që njerëzit kanë talent, kanë pasion, ashtu siç ka dhe njerëz që janë komplet mediokër, si në letërsi, si në mjekësi, si në politikë, apo si dhe në biznes, edhe falimentojnë non-stop pa prodhuar diçka. Ndaj unë besoj që kjo aleancë që kemi krijuar sot ka fuqi të transformojnë mos botën të paktën këtë qytet. Edhe besoj që disa nga prodhimet, pata ko vetëm të lexoja pak parathëniet e artës dhe të Jullietit, edhe arrita të kuptoj që po ka brumë. Nëse nuk ndryshojmë do të botën të paktën këtë qytet ne mund ta përmirësojmë duke u frymëzuar. Kështu që për gjithë ata që ndoshta na ndjekin edhe thonë humba këtë shans, ne do kemi shanse të tjera, mezi pres që bashkia të vazhdoj të jetë partneri zyrtar i këtij konkursi, sepse besoj që njerëzit nuk jetojnë vetëm me bukë. Kam qenë shumë i ndjeshëm dhe shumë i vëmendshëm gjatë kohës së pandemisë. Ne kemi shpërndar 36.000 paketa ushqimore edhe higjienike në 36.000 adresa. E megjithatë gjithmonë thelbi është që njerëzit duan bukë të hanë. Ne ende nuk kemi, ne mund të kemi raste njerëzit kanë ndruar jetë nga tërmeti, kanë ndruar jetë nga Covidi, kanë ndruar jetë nga aksidentet, ende nuk kemi një rast të dikujt që ka ndruar jetë nga uria. S'ka ndodh. Pra kemi probleme, po jo nga uria. Edhe gjithmonë argumenti që bëj është në kushtet ku jemi sot, në kapitalizëm, me supermarketet, me një rrjet solidariteti, nuk do jetë kur nevojë ushqimi fizik, nevojë etike. Po ushqimi shpirtëror po. Edhe kur njerëzit më kritikojnë, dhe jam i sigurt, do jetë një komunitet trollcash që edhe mbas këtij fjalimi do thotë njerëzit s'kan bukë të hanë edhe ju harxhoni kohë me poezi. Duhet ju kujtoj që njerëzit nuk jetojnë vetëm nga buka. Njerëzit jetojnë edhe me art, edhe me kulturë, edhe me letërsi, edhe me opera, edhe me balet, edhe me pikturë, edhe me skulpturë. Edhe nëse arrim që të përkthejmë këtë frymë të këtij festivali që po ushqimi shpirtëror është po aq i nevojshëm. Nëse funksioni numër 1 i bashkisë do ishte buka, atëherë ne do ishim një furrë e madhe buke për 1 milion vet. Dhe unë do isha bukpjekësi kryesor dhe ju të gjithë asistent bukpjekësit, po nuk është kështu. Detyra një qyteti është patjetër në rast të nevoje, pandemie, tërmeti, të siguroj bukën për ata që janë më në nevojë, po dhe i çik bukë për shpirtin. Edhe sikur në fakt buka për shpirtin, siç është ky botim, kjo antologji, siç është ky konkurs, të ishte në të njëjtat përmasa të ndihmave dhe të kolive, unë besoj që do ishim një vend akoma më i mirë, me stomakun plot, po dhe me shpirtin edhe me zemrën plot. Ju falenderoj shumë, jam shumë krenar për ju, e vlerësoj jashtë masa. Irena, unë e di fare mirë se sa e vështirë është të organizosh gjëra të bukura në Shqipëri. Sidomos me një kulturë ku çdo që lëviz dhe bubron, duhet të dëgjoj të gjithë lumin me kritika, u bë kjo, po pse, megjithatë njerëzit që zbresin në arenë dhe bëjnë gjëra janë ata që ndryshojnë botën. Njerëzit që vetëm rrinë dhe kritikojnë dhe komentojnë të tjerët që lëvizin, rrallë kanë zënë vend në histori. Kështu që mos u dekurajoni, po bën një punë shumë të bukur. Më vjen mirë që shpreha trimi mirë ose trimëresha e mirë me shok shumë është evidente sot me gjithë ta shokë miq që janë bërë pjesë, edhe mezi pres që ditët më të mira për letërsinë dhe për artin dhe kulturën në Tiranë, ti kemi këtë 100 vjetorin e dytë. Shumë faleminderit e vlerësoj jashtë që më ftuat. Rofsh. Është momenti të fillojmë me ndarjen e çmimeve. Fillojmë njëherë nga shpërndarja e çmimeve të treta. Fituesit të cilit na ndjekin përmes platformës Zoom do të mund të vinë të treshin certifikatën, antologjinë dhe çantat me logon e festivalit që kemi përgatitur për secilin fitues pranë zyrave të Institutit të Librit dhe të Promocionit. Atëherë, çmimin e tretë nëse do ta prezantoj redaktoria jon Sonila Kapo. Mirëditë, përshëndetje të gjithëve. Çmimi i tretë i Esses shkon për Tea Kodrën, për esen në shtëpinë tonë, për aftësinë
me motivacionin, për aftësinë të parit nga kënde të ndryshme shikimi, për përshkrimin e spirales së ndryshimit, e cila paralelizohet me zhvillimin për idenë e hedhur se qyteti është shtëpia, që e duam edhe në mos qoftë e përsosur. Çmimin e tretë në prozë do ta jap përkthyesi Erion Veliaj. Mirdita, çmimi i tretë në prozë i jepet Gjizel Agollit për prozën Faqe ditari, me motivacionin një larmi impresionesh naive në dukje, të shprehura me një stil të kursyer meditativo-filozofik që përcjellin mesazhe të fuqishme për shpirtin e një kryeqyteti. Çmimin e tretë në poezi do ta prezantoj Dedej. Çmimi i tretë në poezi shkon për Eda Aga, për poezin Qytet i heshtur. Poezia e Edës është një histori e ndjerë, e shkurtër, në vargje e Tiranës. Megjithëse vargjeve u mungon disi gjyrimi poetik, ajo të prek me motivet e një qyteti zemërmadh, që edhe sot vazhdon të mirëpres këdo krahapur. Është një poezi e këndshme që rreket të përshkruaj paksa dhe vetminë e qytetit në kohën e pandemisë përmes vargjeve. Sot atij i mungojnë ushqetimet e fëmijëve, kambanat e shkollave dhe aromat e kafeneve. Faleminderit. Ju uroj suksese të gjithë konkurruesve të cilët u bën fitues të çmimeve të treta. Erdhi momenti për të ndarë çmimet e dyta. Edhe në këtë edicion, ashtu si në edicionet e tjerë, kemi një çmim të dytë të cilin e meritojnë sipas teorisë tonë profesioniste, jo një, por dy konkurrent. Për këtë do të doja të ftoja në skenë zonjën Arta Marku. Përshëndetje të gjithëve. Në kohën tonë, të mendosh pozitivisht duket sikur është privilegj. Në këtë kohë ku prirja është për të sharë, për të parë errësirën, për të parë gjërat që nuk shkojnë, nuk është e lehtë të ndalësh tek gjërat e bukura që vërtet ekzistojnë dhe në fakt duhet t'i themi, duhet edhe t'i çojmë. Kështu që këta të rinj në këtë konkurs kam konstatuar që janë të aftë të shohin gjërat e bukura, janë të aftë të shohin dritën. Dhe për këtë janë të privilegjuar, siç gjykoj unë. Qyteti për këta në pjesë më të madhe është shumë e çuditshme. Pjesa më e madhe kanë krahasuar qytetin me shtëpinë. Ne e duam shtëpinë tonë, ne e duam qytetin tonë, edhe pse nuk është i përsosur ndoshta, po e duam qytetin tonë. Dhe nëse e duam, kjo është e mrekullueshme. Ashtu sikurse e duam shtëpinë tonë, edhe nëse ajo nuk është e përsosur. Kështu që unë e kam vlerësuar shumë këtë karakteristikë të konkurrentëve të si vjetshëm, e kanë parë të gjithë pozitivisht Tiranën, e kanë dëshmuar të gjithë dashurinë për Tiranën. Megjithatë, çmimi i dytë është ndarë në dy konkurrues, pikërisht për faktin se është dikush prej një kategori shumë e vogël në fakt, dhe një përfaqësuese që ka prirjen të shohë edhe gjërat për të kritikuar, dhe pse mos i themi dhe ato. Kështu që çmimi i dytë për Esen, një pjesë e këtij pra, i takon me motivacionin për guximin për të thënë të vërtetat e saj, për fokusin te cepat e errët që rreket të ndriçoj, për dëshpërimin e sotëm që ndoshta nuk kupton përpjekje për ndryshim nesër, për Esen shpirti i lodhur i një qyteti ëndrrimtar, shkon për Jugerta Çukën. Dhe sërish çmimi i dytë, me për lajtmotivin sipas të cilit bukuria e gjërave qëndron në syrin e atij që e shikon, për zbulimin e bukurisë dhe optimizmin që e shoqëron, për cilën mes rrëfimit vetjak dhe emocional, për Esen Koktej Tirana, çmimi i dytë sërish i shkon Kresalikës. Për të dhënë çmimin e dytë në prozë do doja të ftoja shkrimtarin Ylljeta Liçka. Përshëndetje. E kam vështirë flasa gjatë sa Arta si gazetari, po unë e vlerësova mjaft pjesëmarrjen në jurinë e këtij festivali dhe për një arsye do të thosha personale. Unë e dua Tiranën, kam lindur në Tiranë, kam jetuar në Tiranë, mendoj që do vdes në Tiranë dhe në çdo punim që na u dha në konkurrim shija jo vetëm lidhjen si thua materiale të këtyre të rive me Tiranën, por dhe lidhjen shpirtërore, ndryshimin e saj, evolucionin e saj, që për hir vërtetës se jemi dëshmimtar të gjithë të ndryshimi. Një arsye më tepër personale, unë jam cikliste dhe sa më tepër shoh këto pistat, shoh aq më tepër përshëndes ndryshimet në Tiranë që më vinë për shtat.
Çmimi i dytë, po kaloj ke çmimi, i jepet Oriona Birakut për prozën Shpirti një kryeqyteti që ndryshon, një rrëfim i sinqert, shprehur me një stil të thjeshtë mbi një përmbajtje të pasur në emocione ku harmonizohen butësisht luhatjet dhe ndryshimet e kryeqytetit me emocionet dhe luhatjet shpirtërore të vetë banorëve të saj. Për vendin e dytë në poezi, kam nderin të ftoj zotin Renato Kalemi. Përshëndetje të gjithëve. Atëherë çmimi i dytë shkon në poezi për Diego Minzallin, për poezinë Vërshim ndjenja zhvarfanjake, cilët unë i kam bërë një motivim të tillë. Diego na sjell një poezi të ndjerë në kufit e vetë flijimit, e shprehur shumë bukur në vargjet e unë të ti do të turpëzohem që ti të rinohesh kur ti je plak. Është një nga ato shpërthime nga zëlyese djaloshare, plot optimizëm që do ta cilësoja në fakt si bukën për të ecur në rrugën më të vështirë, por aq të bukur të poezisë shqipe. Faleminderit. Për të dhënë çmimin e parë në Esse, do të ftoja drejtorin e Muzeut Historik Kombëtar, zotin Dorian Koçi. Përshëndetje të gjithëve. Në fakt, ndjej një kënaqësi të veçantë sepse u bë viti i tretë që ky aktivitet shumë i rëndësishëm zhvillohet në Muzeun Historik Kombëtar. Dhe në këtë moment ndjehemi sërish që kemi bërë të mundur që një nga sallat më të rëndësishme dhe një nga vendet më të bukura në Tiranë të japi mundësi të gjithë konkurrentëve që të ndjejnë vërtet atmosferën e një salle. Ky vit ishte programuar për të patur aktivitete të shumta për Tiranë dhe mua më vjen shumë mirë që Tirana është qyteti joni të gjithëve që në 100 vjetorin e saj të ke mundësi të jap një çmim në Esse për një nga ju që ka provuar dhe ka ardhur deri këtu nëpërmjet punës së vet. Po kështu në këtë 100 vjetor, pavarësisht kryetar që kishim shumë plane të përbashkëta për të bërë aktivitetet, besoj se do ta kapim tempin në pjesën e dytë edhe për disa aktivitete të tjera të përbashkëta që do t'i kushtojnë kryeqytetit. Atëherë, çmimi i parë në Esse i jepet Antea Spahiun për Essen shtëpia e braktisur në zemër të qytetit, për paralelizmin organik të qytetit me shtëpinë, për përcjelljen e ndjesisë se nevoja e rikthimit në qytetin tënd është si nevoja e rikthimit e vetja, për stilin dhe për aftësinë për të krijuar atmosferë. Urime dhe suksese. Shumë faleminderit. Është momenti për të dhënë çmimin e parë në poezi, për të cilën kam nderin të ftoj botuesen zonjën Irena Toçi. Çmimi i parë në poezi i jepet nxënëses Sara Hidri, të cilën e ftoj këtu në skenë për ta marrë trofen për poezinë Të ritesh me qytetin tënd. Poezia Të ritesh me qytetin tënd vjen si një përshkrim elegant kujtimesh të dikurshme. Një rendje plot nostalgji pas ëndrave fëmijërore në rrugicat me dritë të qytetit, që lartohet për të prekur qepallat e qiellit. Vjen edhe si një përjetim i bukur i Sarës, e cila te Tirana parasheh të ardhmen pa haruar gjurmët e së shkuarës, sepse e di që e shkuara është ajo që përcakton të ardhmen. Sara ka një gjuhë të thjeshtë, por të pasur dhe përmes vargjesh të lira, sikur shkrihet me qytetin, si dëshmi se në fakt qyteti jemi ne, njerëzit. Urime Sara. Kjo është trofeja jote. Uroj ta mbash më gjatë të skenë. Është momenti për të dhënë çmimin e parë dhe të fundit për këtë ceremoni, çmimin e parë në Prozë, për të cilën kam nderin të ftoj kryetarin e bashkisë për të dhënë çmimin. Mirë, do doja shumë që teksa kjo është fjala e fundit, ndoshta organizojmë një me gjithë finalistët, një drek ose një mbrëmje dhe të kemi mundësi të njohim të tjerë. Dhe kuptoj që me kushtet e kufizuara nën regjimin e Covidit dhe distancës sociale ndoshta kaq mund të ishte numri, po mezi pres që ta koordinojmë Patricia bashkë me Irenën një moment ku të gjithë finalistët i ftojmë dhe të kemi mundësi të njohim dhe pastaj të shohim se si mund t'i promovojmë pak më shumë në karrierat e tyre. Dhe në finale jam shumë krenar që i jap çmimin Tirana Gate-2020 për edicionin e 4,
me motivacionin, refleksione rinore të shkruara me një stil të larmishëm dhe të ngjeshur poetik, plot metafora letrare dhe me nuanca të theksuara meditative, për prozën Gostia Ersona Duros. Uroj ta mbash mend gjatë, nuk e di a është ky çmimi i parë ose ndër të parët, po shpresoj që do filloj një seri çmimesh te bufeja jote. Edhe pastaj kur të kesh bërë një koleksion, ndoshta do kujtosh kur filloi kjo histori me këtë festival fantastik. Të uroj shumë sukses dhe jam shumë krenar për ty. Falenderoj konkurrentët, i them të kenë sa më shumë suksese, të mos ndalen. Rezultatet nuk vinë brenda ditës, ata kanë një rrugë të gjatë për të bërë përpara dhe të mos ndalen. Dëshiroj që t'ju ftoj të gjithëve në skenë për të bërë një foto të përbashkët dhe shihemi në edicione të tjera.